Palacio. Palacio. Në Shërëndu, në Malqe, Shërëndu se... Te super palacio. Nëse unë jam palacio, ti qëfar je? Bashdojnë me godit ku i dhenë. Qëfar je ti nëse jam unë palacio? Dole ku të këmë tregune. Nëse unë jam palacio, ti që angelesht ti? Se janë vetës, mi abo vetës. Qëfar angelesht ti ti? Qëfar pytje? Je ka që njeri i keq, je ka që poshte për loj, e ke posë gjanë, la palacio. A vasa vasën? Bona një bisedë. Kam bunë ndimë, s'kam bunë. Këtë drejtë në gjëra që ke thënë. Dhe unë e përsu që ka fjallë. Edhe unë bëra një pyetje vetëm. Shkoni i thu tjetrit, unë nuk do e zhvuja benzin zjarrit, dërsa je ajo që vazhdon. Po veprojë ti në këto raste. Po ti, po të trajton të këshu është shikmo tendencioza, jo? Dhe pra ne është kjo reagim. Me vërtet, me drejt për drejt. Po, po, po. Në këto momente nga rkese, pyetje dhe drejt për drejt, e në problem. Për drejt. Pikrisht. Francesca, ndisë një tonë. Unë nuk që ditëm nga ty se bërë kjeti me radit. A shëf sa kinë që shkuri thot tjetës leck? E di që ragon tila situata dhe di që se bërë për situata dhe e bërë leck. Dhe nuk i thash leck, si. Këm thonë e herë gota leck. Si, leck. Këm thonë e herë leck. Po ju trajton si leck. Këm thonë e leck. Këm thonë e leck. Ja, përmën dhe vos deshët në zjasë. Romeo, pa i pas ka thonë vajzave, ju trajton si leck. Por, ju të... Atjerë, s'ka drejt asaj me e thonë. Si leck. Një meritoni drejt i thot ati, edhe ti i ke thonë gocave, po ju trajton si leck. Nuk e këmë dëgju. Meritoni drejt, po ke qeta vërë. Jeni plera, si plera, dhe ju trajton si lec dhe u në rëzë. Kur dhja në falin me to? Jo, jo, mirë, mirë, se nga që po e mbronë në këtë diskurs dhe prandaj dhe aji është të njëjtë gjuhë që përdorë. Të njëjtë gjuhë përdorë dhe aji me vajzat. Unë se fola për leckën. A, oke. Unë fola për njërën se si a bën pytjen duke qitë jashtë, duke krasuar me një dashuritë sa i mbrenda, duke u bazuar pjesën që ka thonë që zdo doja asë tjerë me ndesë benzinë. Tani, ajo pyti e erdi, dhe gjojë se ju ishë të pi birra atje dhe ishë tjetë. Ajo tha që jam e detyruar këtu mre me bo këtë loj sjelli. Tha ajo. Dhe në atë moment, unë e pyta i thash, po me qenë jashtë në rast tjetë, që të bëje? Dhe kjo i tha, a do t'a lije, të trajton të kështu jashtë? Por, por, vlaqë kjo ngon. Nëse e ka rëndu situata një herë, e glasot dhe e ka rëndu dhe të herë. Që e vetë një njëri saj. Mu më tha, Hedi, se ka rëndu fare situata sot. Hedi tha, unë se kam fare problemat gjatë gjatë. Shumë mirë, se ka problem, po pëse kjo vazhdo në rëndon? Pse i bën pyetje? Pse i bën krahasime? Mua është duke më injoruar. Jo, jo, nga ajo që ka situata. Po pse më smet të injoroj? Mua është duke më injoruar. Kur po të kërkon më smet një lidhjen e saj. Shprehu. Pse më smet të kërku ti? Mu largu. Ti ti prandaj thash, si do veproje ajo? Ti të lut, në këtë rast, tjetër gjë pyetje. Pe dhomë, se zona më fol. Ne do të jetë tonte kështu sepse ajo duke më pyet si më trajton. E ka lut sot. Të lut në media, në bajkë dhe më ka hedhur sot. Tuç. Po t'u kanë lutë, mërë me dojnë për i dhome, so e gla. Mos me godi, t'u kanë lutë. Po, po, pra ne i thash, hajde lujtë të shi, thash dhe bëjmë opet. Ikë se je poshëri i palacio. Ikë se je njeri maj presh në botë. Shqip du t'i shutu vilogjike të lojës tu. Për këtë arsye e kuptoj që nështë atis ke dashuru. Si për dhe të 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 Mos lërë njëri me hy, dhe isa të sërë. Kjo është pas më në hyrë. Për pak pare, që që apë? Po që se të vinë këtu, vjenë këtu. Për një mjohë, për një qëmë jarë, një qëmë. Që në zërë nga visejnë. Këtë kërkon tjetëri, i ki, ki. Ideja që ajo është... Ajo është mojë qëtë që duhet jeshtë të tishti. Metafor, ja për pare për bëmë qëtë, për shka tjetë. E po gjenjente, e po sigurisht për lekë. Pas sigurisht pra është okej, është mre.